Qytetarë të nderuar, këtu jemi në fshatin Janjevë, komunë e Lipjanit, te familja Krasniqi, 9 anëtarë, kemi ardhë me ndihmu me pako ushqimore. Kjo familje ka nevojë për t'ja rregullu rrymën e kësaj shtëpisë, me qenë se nuk ka rrymë këtë shtëpi, si thot kjo motra jonë. Përshëndetje dhe. Përshëndetje, jeni mirë. Na tregoni hallet dhe të të ju. Vëllai më zorë jam prishëm, shtëpia nena fëmija në shkollë, unë po boj ujë xhamisë, burrë që s'më pju naza, dhe po i bëj ka pak. Pa në kanë, unë jam e së nena pju naza, s'më muj më qumë. Pa ujë, të tash të boj të ujë. Nena vëllai, jam nxorë për shtëpi për ujë, prishëm. Rrymën qashtu pra. Rrymën qashtu e kam. Rrymën qashtu e kam. Shtëpia ka s'paj. A më një ndonjë ndihmë nga shteti? Po, marrë fjalë, po që të mujtë ma kanë nalë. Pse jo kanë nalë? Po ti be një letë për marrë për tash, se mund të nxjerr, s'më pas pare. Motër e nderuar drejtuju donatorëve, çfarë kërkon? Për shtëpi, për ujë, për ishem. Shtëpia ju ka djegur nga rryma, a? Po, s'paj ka shtëpia. Dhe atë nëndë jam, fëmijë kam së të gripës, s'po kam. A le të me shyrë këqërë të poshtë. Ne të kemi ndihmu se disa herë. Po, më ndihmu për harq, faleminderit Zoti ka bëft, bëft. Rrymë kjo shtëpi nuk ka, Jo. si që duhet. Jo, është poshtë, a kam, të i s'paj vëlloj shtëpia, më ka kohë. Për shë të ati këshërë të bane, se më konë gjëmë, më ka kohë shtëpia. Banja, në gjëmë më ka. Në këtë gjendje të mjerueshme, ju kisha drejtu gjithë juve kush të sheh këtë për hir Zoti që t'i dalim në ndihmë, t'ja rregullojmë këtë shtëpi, këtë rrymë, por nëse s'kemi mundësi me ja ndërtu një shtëpi të re, t'ja rregullojmë ujin, rrymën për hir Zotit. Çdo herë ne do t'jemi afër skamnorëve, afër jetimave. Allahu i nderoftë bamirësit. La ilaha illa Allah, la havla wa la kuvvete illa billah. E lus Allahun e gjithësisë se deni donator dhe një zemër mirë.